Fituesja e çmimit Nobel për paqen, Malala Yousafzai, do të kthehet prapë në Britani pas vizitës 4 ditore në Pakistan. Kjo ishte era e parë që ajo vizitoi vendlindjen që prej kur militantët talibane që luan në kokë më 2012-ën. Malala dhe familja e saj e lan Pakistanin mëngjesin e së hënës nëpërmjet aeroportit ndërkombëtar Benazir Bhutto. Malala, 20 vjeçare, ka udhëtuar për herë të parë në Pakistan që kur u sulmua për shkak të fushatës së saj për edukimin e vajzave, gjë që kundërshtohet nga talibanët. Nobelistja në atë kohë ishte 15 vjeç dhe menjëherë u dërguar në Angli për trajtim. Aktualisht Malala është studente në Universitetin e Oxfordit, ndërsa më 2014-ën fitoi çmimin Nobel për paqe. Gjatë vizitës në Pakistan, ajo ishte edhe në vendlindjen e saj në veri perëndim të vendit. Ajo u shpreh jashtëzakonisht e lumtur kur vizitoi shokët dhe fëmijët, duke deklaruar se ende i dukesin në ëndër sikur ishte mes tyre. Gjatë këtij udhëtimi Malala është takuar dhe me kryeministrin pakistanez Shahid Khan Abbasi. Ajo ka thënë se synon të kthehet sërish në Pakistan pasi të përfundojë studimet në Britani.